Ambasadori Soreka e sheh anti-KÇK-n si një mesazh pozitiv për drejtimin e ri në luftën kundër krimit. Në një intervistë për televizionin Klan ai flet edhe për krizën politike, duke thënë se për zgjidhjen e saj apo për zgjedhjet e parakohshme vendosin vetë palët. Operacioni Forca e Ligjit sekuestron mjetet e blinduara të Durim Bamit, Sajmir Taulaut dhe Dashamir Gjokës, të tretë dënuar më parë për krime të rënda. Sipas policisë, ata nuk justifikojnë blerjet e këtyre makinave. Inspektoriati i lartë i drejtësisë do të shqyrtojë me hollësi të gjitha lirimet e parakohshme të dënuarve VIP. Kreu i këtij institucioni thotë se duhet të shqyrtojë 900 ankesa për sistemin e drejtësisë që nga viti 2017. Ka arritur në 724 numri viktimave nga koronavirusi në Kinë. Virusi është përhapur deri tani në 28 vende të botës, ndërsa qeveria kineze thotë se masat e marra për ta luftuar atë janë të ngjashme me një situatë lufte. Shqipëria pritet të goditet në mesjavë nga cikloni Kiara, i cili ka prekur deri tani disa vende të Europës. Sinoptikanët parashikojnë disa javë me rreshtje dëbore dhe temperatura nën zero në mbar vendin. Fitime marramendëse për prezantuesit e festivalit të Sanremos nga Elketa Vejsiu dhe prezantuesit e tjera që u paguan rreth 25.000 euro për një natë tek prezantuesi kryesor Amadeus, i cili fitoi afro 600.000 euro. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin kryesor të lajmeve këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet e drejtanishme të ditës së sotme. Do të flasim në fillim për ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili e sheh operacionin Forca e Ligjit si një mesazh pozitiv në drejtimin e ri në luftën që po zhvillohet kundër krimit të organizuar. Ambasadori Soreka ka dhënë një intervistë për televizionin Klan, ku ai flet edhe për krizën politike, duke vlerësuar si një hap të rëndësishëm ulje në tryezën e reformës zgjedhore. Ai ka folur për disa çështje të tjera të cilat i ndjekin. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, ulja e të gjithë palëve politike së bashku për të diskutuar mbi reformën zgjedhore është një hap i rëndësishëm në të mirë të Shqipërisë, por edhe në drejtim të zgjidhjes së krizës politike. Është shumë e rëndësishme që kemi këtë tryezë të rumbullakët dhe shpresojmë që të ketë rezultat pozitiv duke sjellë miratimin e një kodi zgjedhor të rishikuar që ndoshta mund të çojë në vendime të palëve politike, por edhe aktorëve kushtetues. Por a janë zgjedhjet e parakohshme zgjidhje e krizës? Në lidhje me zgjedhjet e parakohshme, ky është një vendim që ju përket atyre që e kanë kompetencë dhe që ju a jep kushtetuta. Unë mund të them që BE do të vazhdojë të bashkëpunojë me palët që të ketë një përmirësim, një situatë pozitive në vend, dhe shpresojmë që të kemi një mundësi pozitive për çeljen e negociatave. Reforma zgjedhore apo klima politike janë çështje që Shqipërisi kërkohet t'i adresojë edhe nga Brukseli, i cili do të vendosë në pranverë mbi çeljen e negociatave. Ambasadori Soreka e sheh favorizuese për Shqipërinë metodologjinë e re të zgjerimit të BE-s, prezantuar në 5 shkurt. Kjo metodologji e re është hapi i duhur për Shqipërinë, pasi ju përgjigjet kërkesave të duhura për ato shtete që ishin hezituese për t'i dhënë dritën jeshile Shqipërisë. Metodologjia e favorizon Shqipërinë edhe pas çeljes së negociatave, sepse disa objektiva si reforma në drejtësi e kanë bërë Shqipërinë të ecë përpara në këtë fushë, ndërkohë që shtetet e tjera në këtë proces se kanë kryer ende. Një tjetër çështje e rëndësishme për Brukselin është lufta kundër krimit të organizuar. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë vlerëson ndjekjen e paras dhe konfiskimin e aseteve si goditjen më efikase kundër grupeve kriminale. Ambasadori Soreka zgjodhi një apartament të sekuestruar dhe të kthyer në qendër artizanale, në të cilën punojnë për një viti 8 gra të dhunuara. Për të thënë se kthimi i aseteve të krimit në shërbim të komunitetit është një mesazh i madh për Brukselin, për drejtimin e ri që ka marrë lufta kundër krimit. Ky apartament i vogël në Sarandë është një hapësirë që tregon qartë vullnetin politik të qeverisë vendore, të qeverisjes lokale, të gjithëve bashkë në luftën kundër krimit të organizuar, një përparësi kyçe për Shqipërinë dhe integrimin e saj në Bashkimin Evropian pas çeljes së negociatave. Në këto pak javë para se të merret ai vendim, nga kjo hapësirë e vogël po përçohet një mesazh i madh, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe përtej saj. Ky drejtim i ri kundër krimit të organizuar është për të ardhmen e Shqipërisë.
Ambasadori Soreka shton se për Bashkimin Evropian ka rëndësi zbatimi i paketës anti-KÇK në përputhje me shtetin e së drejtës, pa shkelur të drejtat e njeriut për personat që vijnë në shënjestër dhe që e gjitha të bëhet në drejtimin e SPAK-ut. Por çfarë është duke ndodhur në terren me operacionin Forca e Ligjit, u janë sekuestruar automjete blinduara Sajmir Taulllaut, Durim Bamit dhe Dashamir Gjokës të dënuar për vepra të ndryshme penale. Sipas OFL-s, ata nuk e justifikonin dot blerjen e këtyre automjeteve. Mjetet e blinduara të 3 personave të dënuar më parë për vepra të rënda penale janë sekuestruar nga operacioni Forca e Ligjit. Me firmën e drejtorit të përgjithshëm u bllokua makina e Sajmir Taulllaut në Lushnjë, Durim Bamit në Krujë dhe Dashamir Gjokës në Shijak. Sipas OFL, ata nuk kanë justifikuar blerjen e këtyre mjeteve dhe sekuestrimi u krye në kushtet e emergjencës. Durim Bami rezultoni dënuar për vjedhje me armë, ndërsa Dashamir Gjoka e Sajmir Taullau për trafikim qenjesh njerëzore dhe shqitje të lëndëve narkotike. Më herët operacioni Forca e Ligjit i ka dërguar formularin për deklarimin e pasurisë Dashamir Gjokës dhe Sajmir Taulaut. Oficerët e OFL kërkojnë prej tyre të justifikojnë pasuritë e krijuara. Gjoka është dënuar në 2007 në Itali për trafikim qenjesh njerëzore dhe shfrytëzim prostitucioni, ndërsa njihet si administrator i kompleksit Gjoka dhe i disa bizneseve të tjera, por policia dyshon se ato janë vënë nga aktiviteti kriminal. Një tjetër emër që duhet i përgjigjet OFL-s për pasurinë e krijuar është edhe Sajmir Taullau. Ai njihet në qytetin e Lushnjës si rival i bandës së Lushnjës, ndërsa u ka shpëtuar 2 atentateve, i fundit në tetor të 2017-s. Partia Demokratike i ka kërkuar kryeministrit Edi Rama që të zgjidhë krizën politike në vend, duke pranuar i përsëritjen e zgjedhjeve vendore dhe zgjedhjet e parakohshme. Demokratët e vlerësojnë qëndrimin e Këshillit të Evropës për zgjedhjet e 30 qershorit si një tjetër fakt për domosdoshmërinë e ripërsëritjes së tyre, por dhe për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Sekretari i përgjithshëm i Selis Blu i ka kërkuar kryeministrit të fokusohet tek zgjidhja e krizës në vend, përpara se të harxojë kohë sipas tij me krizën ukrainase. Në emër të Partisë Demokratike, përshëndes qëndrimin e Këshillit të Evropës në mbrojtje të lirisë së votës. Edi Rama nuk mund të sillet si struci dhe të bëjë sikur kriza në Shqipëri nuk ekziston. Në vend që të harxojë kohë, duke bërë sikur po zgjidh krizën në Ukrainë, apo se ka në dorë fatin e Europës, Edi Rama është përgjegjës për zgjidh krizën e rënd politike në vendin e tij. Për demokratët, mungesa e zgjedhjeve të lira është baza e krizës politike dhe zvarritja e gjetjes së zgjidhjes nga kryeministri është zgjatja e agonisëve të Ramës. Ish-kryeministri Sali Berisha ka reaguar pas një vendimi të gjykatës posaçme që ka pranuar kërkesën e SPAK që dosja Bajrit hetohet nga prokuroria e Shkodrës. Sipas tij, ky vendim është marrë nga kryeministri Rama dhe tha se kjo është një goditje fatale për luftën kundër krimit të organizuar. Ky vendim kriminal është mbështetja më e fuqishme në memorien time që bandat kanë marrë ndonjëherë në Shqipëri me këtë kriminal. Ju thuhet bandave të Shqipërisë vazhdoni të qetë veprimtarinë, vrasjet, grabitjet, trafiqet, pengmarrjet, se në këtë vend nuk ka dhe nuk mund të ketë banda. Nga hetimet e kryera, prokuroria rrëzoi akuzën për grup të strukturuar dhe përpasoj dosja është transferuar në Shkodër. Janë rreth 900 ankesa të cilat janë depozituar në Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë, kreu i këtij institucioni. Artur Metani theksoi se prioritet se takon këtyre dosjeve do të ketë verifikimi vendimeve për lirimet parakohe. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë do të nisë punën me verifikimin e vendimeve gjyqësore për dhënien e lirisë me kusht për të dënuarit. Kreu i këtij institucioni Artur Metani në një dalje për mediat u shpreh se puna do të jetë voluminoze për shkak të numrit të lartë të ankesave dhe mungesës së gjatë të inspektimit. Inspektorati i Lartë Drejtësisë do i kalojë një volum i madh ankesash, rreth 900, të cilat janë dorëzuar gjatë periudhës tranzitore 2017-2020, krahas veprimeve të mësipërme në ushtrim të funksioneve të tij kushtetuese, por dhe duke mbajtur në konsiderat debatin dhe shqetësimin publik lidhur me inserit çështjes, por veçanërisht lidhur me vendimarrjet, lidhur me lirimin para kohë me kusht, do të jap prioritet inspektimit në këtë drejtim. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë do të verifikojë shkeljet e gjyqtarëve dhe prokurorëve të gjitha niveleve, si dhe antarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor, antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe të Prokurorit të Përgjithshëm. Lirimi i parakohë i personave të dënuar për vepra të rënda penale vuri në lëvizje edhe Ministrinë e Drejtësisë. Në mes të muajit janar, ky dikaster kërkoi shkarkimin dhe ndjekjen penale të gjyqtares Enkeleta Hoxha, që vendosi për lirimin e Endrit Dokles nga burgu.
Policia e shtetit ka publikuar fotot e 3 personave të cilët janë shpallur në kërkim për vrasje dhe të dënuar me burg për jetë. Sokrat Ruda në qershor të vitit 1995 ka vrarë me armë zjarri një person në qytetin e Vlorës, ndërsa një tjetër i shumë kërkuar është Jani Alia. Ai akuzohet se ekzekutoi me armë zjarri Elton Çiço në një lokal në kryeqytet në maj të 2016-s. Në kërkim është edhe Artur Kuliçi, i dënuar me burg për jetë për vrasjen e një balerine në një lokal nate në Tiranë. Një pikë dhënie kredish është grabitur, ngjarje e cila ka ndodhur në qytetin e Durrësit. Sipas policisë, një person ende i pa identifikuar dyshohet se në nënkërcënimin e një sendi të ngjashëm me armë zjarri pistolet ka marrë nga banaku rreth 100.000 lekë të reja. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të cilat mundet që të ndihmojnë në identifikimin e autorit të kësaj ngjarjeje. Do të flasim tani për një anketë e cila është realizuar nga ana e Konfindustrisë dhe që nxjerr në pa faktin se shumica e bizneseve kanë kosto të larta të prodhimit të mallrave për shkak të çmimit të lartë të karburantit, por njëkohësisht edhe të energjisë elektrike. Për pjesën më të madhe të bizneseve që punojnë në Shqipëri, shqetësimi më i madh për kostot e produkteve të tyre është çmimi i karburanteve dhe energjisë elektrike. Në anketën e realizuar nga Konfindustria, rezulton se 78% e sipërmarrjeve që kanë plotësuar pyetësorin renditin si arsye kryesore këto çmime, të cilat ndikojnë në produktivitetin e tyre dhe konkurrencën me tregjet rajonale. Gjergj Buxhuku, administratori i Konfindustrias, thotë se pesha këtyre faktorëve është rritur po të krahasohet me anketën e bërë një vit më parë. Ndër këto, pjesa e industrisë, pra pjesa e sektorit prodhues, ishte edhe më lartë, ishte 94%, të cilët e vlerësoshin çmimin e lartë të energjisë elektrike dhe të karburanteve si problematikat kryesore. Një tjetër problem që është vërtetur në anketë janë dhe politikat tregtare të padrejta. Gjergj Buxhuku sqaron se ndërmarrjet kanë paraqitur si shqetësim politika dumping, që bëjnë vendet rajonale në fushën e sektorëve prodhues, duke i subvencionuar bizneset dhe rrjedhimisht duke ulur kostot e produkteve të tyre. Dhe po shqetësim mbetet konkurenca e padrejtë nga tregu informal. Sipas vlerësimit, ishte konkurenca tipi dumping që vjen si pasojë të tregtisë së pandershme që zhvillohet nga vendet konkurrente tona në tregti, dhe kategoria e dytë ishte nga bizneset të cilat nuk kanë si qëllim primar parësor biznesin, por kanë si qëllim parësor pastrimin e parave. Sipas anketës, niveli i lartë i çmimit të energjisë, karburanteve dhe disa taksave ulin fuqinë konkurruese të Shqipërisë në rajon dhe largojnë investitorët potencial. Sa kaq ka një rritje të interesit amerikan për të investuar në fushën e energjisë në Shqipëri, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku është takuar me sekretarin amerikan të energjisë Dan Brulet në Shtetet e Bashkuara. Biseda e tyre u përqendrua pikërisht në forcimin e partneritetit ekonomik në sektorin e energjisë. Ministria ka theksuar se futja e gazit të lëngshëm në tregun shqiptar, përdorimi i tij për vënien në funksion të tecit të Vlorës apo ndërtimi i depozitave dhe i një terminali në të ardhmen do ta kthente Shqipërinë në një pikë të shpërndarjes për sasitë e eksportuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryetari i Partisë Republikane, Fatmir Mediu, është takuar së bashku me kongresmenin amerikan Robert Aderholt dhe ata kanë organizuar pikërisht një takim për Europën Juglindore për mëngjesin e lutjeve. Në këtë takim merrte pjesë i ngarkuar special për Ballkanin Perëndimor në Departamentin e Shtetit Matthew Palmer. Diplomati amerikan vuri theksin në nevojën e bashkëpunimit politik për të garantuar integrimin evropian të vendit tonë. Në këtë takim ishin të ftuar gjithashtu presidenti Ilir Meta, ministri për diasporën Pandelim Majku, deputeti i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, si dhe ish deputet nga Kosova. Kancelaria gjermane Angela Merkel i ka dërguar kryeministrit të ri të Kosovës Albin Kurtit një ftesë për të takuar në Berlin. Pikërisht në letrën ku e uron për marrjen e detyrës, kancelaria Merkel i rendit edhe sfidat e Kosovës për forcimin e perspektivës europiane. Kancelaria gjermane Angela Merkel fton kryeministrin e ri të Kosovës Albin Kurti të vizitojë Berlinin. Ftesën ja bëri përmes një mesazhi urimi për marrjen e detyrës publikuar në faqen online të zyrës së saj, ku i rendit Kurtit
sfidat e vështira për forcimin e perspektivës europiane të Kosovës. Qeverisë tuaj i qëndrojnë përpara detyra të rëndësishme dhe të vështira, ku bëjnë pjesë ngritja dhe konsolidimi i shtetit të së drejtës, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, përmirësimi i gjendjes ekonomike dhe në veçanti dialogu për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Merkel shpreh po ashtu mbështetjen e Gjermanisë për qeverinë e re të Kosovës në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Se kur do ta vizitojë Kurti Berlinin, kjo mbetet për të përcaktuar nga kabinetet e të dyja palëve, por vizitën e parë jashtë vendit si kryeministër i Kosovës, Kurti ka vendosur ta bëjë në Shqipëri, siç e premtoi në takimin e kësaj jave ambasadorit të Shqipërisë në Kosovë Qemal Mingjozi. Sipas mediave serbe, ftesë për të vizituar Berlinin muajin e ardhshëm, Merkel i ka dërguar edhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku sipas mediave serbe pritet i prezantojë edhe planin gjerman për Kosovën. Çfarë po ndodh me koronavirusin? Numri i viktimave në Kinë ka arritur në mbi 700, ndërsa ky virus është përhapur në 28 vende të botës. Koronavirusi shënon viktimën e parë mes shtetasve jo kinez. Një 60 vjeçar amerikan ndroi jetë në një spital në Wuhan, ku humbi betejën me virusin që vazhdon të përhapet me ritme të shpejta në Kinë dhe gjithë botën. Ai është shtuar listës së viktimave që kanë arritur në 724. Në 24 orë janë shënuar 86 vdekje të reja brenda territorit kinez. Deri më tani vetëm një viktim është shënuar jashtë Kine, konkretisht në Filipine, i cili gjithashtu është një shtetas kinez që humbi jetën më 2 shkurt, ndërsa numri i prekurve në shkallë globale ka arritur në rreth 35.000. Numri i viktimave nga koronavirusi po i afrohet atij të SARS-it. Epidemia e përhapur në vitet 2002-2003 i mori jetën 774 personave në të gjithë botën. Në mediat botërore është publikuar një video që tregon se si mjekët i nxjerrin me forcë të infektuarit që refuzojnë të dalin nga shtëpitë në Wuhan, vatra e koronavirusit. Qeveria kineze thot se masat që janë marrë dhe koronavirusit janë të ngjashme me ato të një situate lufte. Sa kaq vijon karantina për rreth 3700 pasagerët e tragedit në Japoni, ku listës së të prekurve nga koronavirusi janë shtuar 3 persona, duke çuar kështu në 64 numrin e të infektuarve. Pas kësaj fundjave ku moti do të jetë përgjithsisht i ngrohtë, pritet që gjatë javës që vjen të ketë dëbor dhe temperatura në zero. Fundjava ka nisur me diell, temperatura të larta dhe mot të kthjellët, por sinoptikanët parashikojnë një ndryshim drastik të motit në mesjavë. Shkak do të bëhet stuhia ciklonare Kiara, që ka goditur Europën, por që do të prek edhe Shqipërinë. Kjo fundjavë deri në fillim javë pritet që të jetë me mot të kthjellë dhe temperatura që do të shënojnë deri në 19 gradë Celsius. Ardhja e stuhisë Kiara pritet që në territorin shqiptar të jetë gjatë mesjavës, duke bërë që temperaturat të bien disa gradë nën zero dhe të kemi dhe prani të rreshjeve në territorin shqiptar. Kryesisht rreshjet do të jenë rreshje në formë dëbore. Largimi i stuhisë do të sjellë edhe ndryshim të motit. Pritet që kjo stuhi të qëndrojë shumë pak në territorin shqiptar, duke bërë që sërish t'i lëmë vendin kthjellimeve dhe motit të ftohtë. Sinoptikanët parashikojnë që Shkurti të mbyllet me temperatura të ulta, mot tipik dimror, ndërsa pranvera pritet na sjell shumë rreshje shiu. Por nga Antarktida vjen një rekord tjetër temperaturash të larta. Nga Antarktida vijnë sinjale alarmante për ngrohjen globale. Sipas shkencëtarëve, këtë javë termometri në kontinentin e akull të Polit të Jugut shënoi temperaturën më të lartë regjistruar ndonjëherë, 18.3 gradë Celsius. Nuk është një shifër normale dhe nuk ka aslidhje me periudhën e verës në Antarktidë. Kjo thyen rekordin e mëparshëm prej 17.5 gradë Celsius, të shënuar në 2015. Shtimi me 0.8 gradi rekordit të temperaturës së lartë për këtë kontinent ngresh shqetësimin e shkrirjes me ritme të shpejta të akujve. Me këto kontinenti nuk do t'jetë më krejtësisht i bardhë kur të shihet nga sateliti, por me copëza të mëdha akulli që të kurren nga viti në vit. Kjo sipas shkencëtarëve do ta ngrejë nivelin e detit me 3 metra brenda pak shekujve, duke përmbytur shumë metropole të botës si New Yorku, San Francisco, Tokyo e shumë qytete të tjerë bregdetar. I njëjti fenomen ndodh edhe në polin e veriut, ku masivi i akullit po zvoglohet dhe në korrikun e vitit kaluar u shënua një rekord temperature prej 21 gradësh. Sa kanë fituar prezantuesit që u ngjitën në skenën e festivalit të Sanremos, ka patur shumë aludime të cilat kanë qarkulluar, po le të shohim ato në vijim nga Amadeus deri tek prezantuesja e televizionit Klan, Alketa Vesio.
€25.000 për një natë. Kaq thuhet nga mediat italiane që ka fituar Alketa Vesiu, prezantuesja shqiptare që mori pjesë si një ndër 10 prezantuesit e Sanremo 2020. Buonasera Italia, buonasera. Sigurisht një shumë tejet e madhe, por që për vetë Alketën, nisur dhe nga monologu i saj, nuk ishte shumë i rëndësishëm sa ishte vetë fakti që ajo ja arriti të gjithë shkallët e karrierës duke bërë prezantuese në këtë event të madh të këngës italiane. Sono qua stasera nel punto più alto della mia felicità professionale grazie a voi. Nga €25.000 janë shpërblyer edhe prezantuesit e tjera, që performuan në net të ndryshme të Sanremos. Por diferencën e ka bërë bukuroshja Gjorgjina Rodriguez, e cila ishte për krah Alketës në natën e tretë. No, Giorgi, ma non è possibile. Ajo është paguar plot €140.000, edhe pse u pa që mezi fliste, dhe her pas here duhej ndihma e Amadeus që ajo të mbyllte fjalinë, por kushti i vënë nga organizatorët, pra prania e bashkëshortit të saj Ronaldos në sallën e teatrit Ariston, kishte me sa duket më shumë vlerë. Che sta facendo? Che stai facendo? Plot €300.000 mori aktori i njohur Roberto Benigni për performancën e tij gjatë natës së tretë të Sanremos. L'amore è un po', diciamo la verità. Nga €250.000 janë shpërblyer 2 bashkëprezantuesi, Tiziano Ferro dhe Fiorello. Por kurorën e shpërblimit e ka vetë prezantuesi kryesor Amadeus, i cili është paguar rreth €600.000. Shumë e madhe kjo, por që sipas organizatorëve të rajit konsiderohet si një investim i mirë, pasi me një show të mirë mund të fitohet gjithashtu mirë. Dhe kështu ka ndodhur. Pasi edhe pse shpenzimet për festivalin I kanë kushtuar rajit diku tek €18.000.000, mendohet që të ardhurat totale jenë afër €30.000.000, pra me një fitim më shumë se €10.000.000. Kjo pasi një spot publicitar 30 sekonda në mes të festivalit kapi shifrën deri në €400.000. Vetëm gjatë natës së mbrëmshme, audienca e festivalit ishte diku 53%, apo më shumë se 9 milion teleshikues, duke shënuar rekord të ri. Por, kur flasim për shifra të larta audiencet, çmime reklamash, shpërblimesh apo shpenzimesh, gjithçka është e përligjur, sepse Sanremo mbetet Sanremo. Në teatrin kombëtar në Prishtinë janë zhvilluar ditën sotme homazhet për Lajmeve Pagarushën. Në mjediset e teatrit kombëtar në Prishtinë u zhvilluan këtë të shtunë homazhet në nder të ikonës së muzikës shqiptare Lajmeve Pagarusha. Ajo ndroi jetë të premte në moshën 86 vjeçare duke humbur betejën me një sëmundje të rëndë. Banor të Prishtinës, por edhe nga zonat të tjera të Kosovës dhe Shqipërisë, të afërm, koleg, artist dhe politikan, I bën asaj nderimet e fundit. I pranishëm ishte edhe kryeministri Albin Kurti, I cili e konsideroi atë si një figurë të papërsëritshme në artin e Kosovës. Ne nuk kemi pasur Lajmije para këtij bilbili dhe unë nuk mund ta përfshiroj një bilbil tjetër pas Lajmijës. Homazhe I bëri edhe kryetari I Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli. Kolegët të Pagarushës shprehen vlerësimin për bilbilin e muzikës shqiptare që në karrierën e saj, rreth 40 vjeçare, ka performuar në skena rajonale e botërore. Ajo në farë mënyrë është edhe personifikim I artit shqiptar në përgjithësi, e sidomos neve në Kosovë. Veprat e saj nuk harrohen asnjëherë. Këngëtarja jon ndër të parat që ka lanë nam dhe gjurmë në gjithë ato vende që është prezentuar. Homazhet do të vijojnë edhe para ditën e të dielës, përpara se trupi Lajmeve Pagarushës të përcillet për në banesën e fundit në vendlindjen e saj, në Pagarush të Malishevës. Presidenti Hashim Thaçi e ka shpallur të dielën ditë zie shtetërore. Vetëm pas pak do t'jetë parashikimi I motit, më tej mos u mbis në serialin Kuzgun, ndërsa në orën 21 spektakli I humorit Klan që ndroni më tej